When you're alone, life can be a little rough. It makes you feel like you're 3 foot tall. Кайшо поїм, повіти, дічка. Шумі, шумі. А що все саме не було? Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Cause I don't fucking care. Hey show, mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Nuri, po çfarë do të thashë kështu edhe një çëm. Av Nuri, sot ka një vlog prej me shihemi çfarë është jashtë pizegin. Hey show, mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Nuri, mirë se vini në kanal. Slabë. Hey show, mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Nuri, po çfarë do të thashë kështu edhe një çëm. Av Nuri, edhe sot ka një bottle flip challenge të vogël, edhe tani ju kallzoj diçka më sa ne. Çfarë shihem më pat? Ok, shok, bottle flip challenge, let's go. Wow, my god. Jesus Christ. Really, nigga. Ok, shok, tash doni. Oh my god, Daniel, të krasi. Jesus Christ. Për qëta nuk i bëj këtu challenge-a ka qëtë letë, se janë shumë të letë a këqërne. A përshen një sa letë është, ti për letë. Për qëta o doj, edhe me kom që a peshe o doj, gjithë e bëj këto. Amo na zduna me kon kështu azi, ose si kur budol për qëta bojna e gjujna në burdok. Kështu qështu gjuhet, pa. Qëto që mi thonë që s'ko videos njëherë deri premten, se halosun ka orë dhe interneti, Vodafone-in ka me mytë një dit, për një mërë ka me mytë një dit. A unë jabona këna me hi krejt Vodafone nëse zvini të jetë premte me nëreqë, kështu që më kanë thonë premte në këna me ordë. Edhe po shuk, për qëta si më të qitë njërë video, më falni shumë, amo më kishe një mu edhe më kishe motivu nëse o më një mani edhe më aboni një support vogël, kështu me subscribe edhe me like-a, ta dibili që donim edhe ma shumë videos prej meja, këmë dosh me qitë sot edhe dje GTA 5, po s'ku mujtë shuk. S'ku mujtë, se s'ku pas internet që ka me bon. Nëjse dhe kanë marrë shumë video të furta, edhe doshtë me thonë. Nëse doni një vlog kështu me mua, edhe doni në bashkë kërë shkurin në qytet apet, shkurin në komente që ku jena shok shumë furt për shqie qëtu. Është tipër kështu për chilling, kështu tipër furt për doshtë. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Hell of shit on my mind, no time for the bullshit, boy, I gotta work hard. Makes you feel like you're 3 foot tall. When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch a fall. Që që shjet qëto shumë qartë e shumë qartë. Bo, që atë është zdivëlla që ka është që atë. Sikur një teatër më duke të mënej. Që shtu shjet shumë furt shuk. E tash këshërne qëtonë pak shumë e muzikë. I just wanna say fuck you to fuck you again. I've had enough of you, but I don't wanna lose a friend. I'm gonna love you forever. That's just my curse, it's whatever. I felt you leave me, I'm the bottle, you're the genie. And I don't think I give a damn. Aha, shok, koka një restaurant që aty. Okej, nejse. Po vazhdojmë, po jetëm diku, shkojna diku, jaj. Ok, shok, po hina diku nuk e tiku, zdia u dzojna, ma na hina se e bojna për YouTube. Oh my god, ok, po e njëzaj kan, ok. Që si jeri me Donin, Donin s'pëtute, Donin do s'ken angës. Check, ok. Që qëto shkun? Për qëka shkun qëto? E kasin automat dhe film. Oh, nej, se s'na vin. Ej, qëka koka kjo garrosh marrë? O të do edhe. Audia. Ate. Qa më pëllqen Audita.
Lasma dushkin. Full chili. Oh my god, ai sa molle koka, shumë qartë. Ajo që ka garosh tipër më mirë kështu. E bukur shok, e kisha marr tu garoshin. Amo për një men, ma përpora kisha marr tu që të garosh të salin dhe mërinë. Kisho për hina dikun që shok, nuk e dija për të një zërgut. Kisho, së të ja që ka është kjo shumë. Saying when I wanna fuck you in the morning. Thanks. Ja kam qua. Kesh po jum, po vjeti diçka. Shumë ja. Shumë ne. Ashtu që s'më ni më fut. Alo. Ich wollte fragen, ob wir eine Toilette hier haben. Okay, danke schön. Hier gibt es eine Toilette. Ich habe es gar nicht gecheckt. Ty ke bowling, që ty ke bowling shuk, e vishdosht të mjë kalzu ju me. Vizor. Esht? Shuk, abo, kina ma osman në të gëmë. Ja, ja, okej. Ej, shuk. Ej, shuk, që ty pat bowling, e tosht të mjë kalzu e dhe ju fe. E hi, më të mjë thash. U ju, së dita. Se palit e ndë me hi, vish për me këqyur me ju dhe. Kjo që këku ka një restaurant. Hej, a kanë krejt një restaurant të që më një bowling një që ka, se edhe një tjetër ka pos bowling që e më kanë atë. A më nëjë se që më ba. Që jemi qëta është diku tjetër se u bomba ku që atë krejta. Qa është të bomba? On the vodka, take another sip. Lying in your bedroom, thinking you're the shit. On the kush girl, take another hit. Lying on the floor. Nis vlogit ma shpejt, në fillim, po bash aty në gotin në barim. Amo, kena me dojnë ma shpesh, me dojnë me ishën qytet. Ka me bo një vlog, tjetër, vlogit tjetër ka me konë. Shokuze. Dullum, jasht, amo u bo tërë pak. Amo që ka me bo petë sa petë tjena busat. A përshet që shumë kamera. Ej, qa më nërvozëm bërë që ka kamerë burë. Ka njëherë blu, ka njëherë kuq, ka njëherë bardh, ka njëherë zi. Kuku autë më trajun ka njëherë, amo që ka me bo. Që shumë fort pushina, ne këse. Ajle doni është. A shtu kështë për doni s'kena nevoj me full se doni ma i fort në botë doj. Ikse që ato një qik që nxo. O shuk, ej pse nolla kamiren. Bashkur ta nolli ka. O hetë se s'pum shenim mirë. Hetë se s'pum shenim. Ekstra për juve. Ej e nolla kamiren në në budolla. Oh my god, a din sa fort. Për një foto kështë. Një një like me, ain't no guys like me. You know them cowards wanna be bouncers trying to take my ID. Well, I say fuck them if they ain't with you. Let them try and reinvent you. Okay, ball photo. E nolla ka mirën ta një kënd do dy qika të bo foto, ja bona kësho. A, shumë të bo krajo kështo, adin ingut sa fat. Ta një tash qa po boni, aja kësho. Kur gjon, adin s'ma këthej kësho, one kësho. Ja bona, a ko këtë ti shumë e bukër për më këthej mu, për qëta. Ajo, këta një janë njësë me kishë, unë e kështë. Ta një janë, pa një janë, unë e kështë, që po tonë? Që ka po tonë, ja ku më rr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 
okay, you call boy. Brr. Come in, it's the gang. Great, subscribe up, Maureen. Subscribe up.
E qëfar trullon, veç që në bëjkë se sajnë në vluga. Si kur trullon në doj. Ani mo kur të vinë Kosovë, kajtë kam u bohur në Kosovë me vluga. Kosovë kam i bo vlugat ma qarta që kur s'keni me po asë i vluga. Qka në të kishë për burë palidh, do një iki për mi e se pëtute se për qëshën e kërshur doj. Nisë, pisë, qëta shumë, shimë ja për. Pshu. Pshu. Oke, okay, shukë, veç që qëta ndosh në mjë kalzu. Qëto është një farë që është thirët bazini i mremë shumë, bazen i mremë shumë. Që aty shkoj ka njerë me donë, ama nuk është bazini ti për mirë. Nëse donë një video në bazen me mua të bë donë në bashkë, ose me najqik, nëse e lenë najqik me në gjëzu, ju marë tani me veti. Veç eksplodani subscribe-in edhe një monu mi bo sa ma shpejt 5000 subscribe-a. Ka me bo një shpeshët ti për të fort. Edhe pushu këfarën dirit. Që më keni një mu dhe qëtash. Ku o mërdoni, Allah ili ku o doni. U miki doni për një me. Për një me, u miki doni e trullan është. Aj, t'hup. Qa që trosh është, apet sa apet t'hup. Allah ili qka është që kjo plakot. E, Gjermania mutit, s'mujnë asë. Ajo, ajo, kokat e ndryq. Ta është me thot, Gjermania mutit, s'mujnë asë me ndryq qëto. Që doni? Ku ka ikë për mi, s'dija pata më nejse. E zmaloj unë në shta. Që jemi që tash më bëzë pise kini. Pshu. Që jemi citron? Citron, he? Tenkë se shmekë kësa? Jo. Oke. Haj. Oke, shok. Për blinë atë shonë, të në përshkojnë në shpilë. Në Gjermani, vetë koca janë, asë një oma nuk është. Qa me vonë? Shemi qëta që është. Shuk, ketëm të nëzohë ato në kocë që e shkonë. E shkonë e bukur. Folë shumë pak me tonë. A din ketëm të nëzohë, po tani thash, hajtë se përpëmurë në busin se kjo është kështë. Jo, a i gore. A më ke shumë kështë, korekt. Hehe, së këmë harru me bo këto. Jena me të vetë, tu e prit, busin. Qaj nuk me? Wow, sa fort, fajnë dirë plako. Peace, rest in peace. Ej, veç pak ti këtë diku me u thotë dishka. Ej, kam janë shukë donit një prank, ku ku kam e bo këto. Amo ju në qëtë vlog, amo nuk e di kur janë shaj. Kërsuar janë do dojka, të mira, për atë prankin, se kam janë shumë. Po menoj njëherë qëfar prankin me janë shumë ti për të furt kam e konë. Ku, bo nota e, unë të bo vlog këtu, se të trullan në dojt. Rej busët. Jo rej busët. I know there's something in the wake of your smile. I get a notion from the look in your eyes. Yeah, you've built a love, but that love falls apart. A little piece of heaven. Down in the dirt, someone pick me up. I've hesitated for too long, now enough is enough. Po kësim tash në qytet punin. E, kjo është pak ma i vogël, po s'po shihet të qmirë. E, qëtu po tham, falendje që këni qërë video ndaj fond që kundi. Krejt hashtag u bo nota që shtu shuk. Pam, në komente kështë e ka këshur dhe i shtash. Let's go! Low. Ej, nëse se boni share, kam ju re! Share video nëse u bo tipër e fort, kam e prej shumë mirë. Bili boni share tja mërina 5000 subscribe. Ej, hier shis ti man, dhu malta. Hej, a shitoj njën. Ej, a shitoj njën, ja? Ja, ti jemi në gjëshosën?
Ej, a që toj njoni me pistolet. Pistolet. Me alti. Kanash mi kop. Alti hajsës. Kanash mi kop. Për një me kam. Ej, hunte ta. A më nak. Hunte ta. Hunte ta. Hunte ta. Wollte auf YouTube sein? Wollte auf YouTube sein? Wollte auf YouTube sein, ja, nein. Was war das für ein Geräusch? Vielleicht geht da runter. Piss dich, geh weg von mir. Geh weg, verpiss dich, Alter. Oh, du Mjek! Ich hab mir Mjek in Chica! Schau, bin ich mehr Katut. Tschatschik, hier, tschatsch, tschatsch, Katut. No. Okay, shok, që këtë kev vlogi, shala jo ka përqy, nëse jo ka përqy, lene një like dhe një subscribe. Të miro pofshin, deri tjetëherë ju dua shumë. Peace e keni, bon e share, ju lutë nga ti bojnë a bili 5,000 subscribe, pa ju dua shumë. Peace e keni, që shumë vjeshtë, se në 7 sekund ka duha, lo. Dani, sak marë, unë po që keni. Tung pëtet, peace. Yeah, man, the world needs better laws. Maybe then we'll be better off. I'm hoping that it comes, but it never does. I just wanna be the man my dad never was. Hear my music, it's all soul. Just got new grills and they all gold. So I got that beef with the popo. They don't like my style, no. I don't really give a damn, I keep steering. Switch gears and the fans just keep cheering. No interceptions, no interference. I'm on an A-team, no head cheering.